Mirëmëngjes të gjithë dhe ju një në vazhdim me fleshin informativ për ditën e sotme. Me mbështetjen e deputetëve të Lulzim Bashës, kuvendi kaloi me 118 vota pro ndryshimet kushtetuese për zgjatjen me 2 vite të mandatit të organeve të vetingut. Në këmbim të kësaj dakordësie me PD-n, socialistët miratuan kërkesat e demokratëve për reformën zgjedhore dhe ato territoriale. Lulzim Basha ka dëshmuar dje në SPAK për dosjen Toyota Yaris për llogari të drejtësisë belge. Prokurorët e mbëritur në Tiranë kanë kërkuar nga krye demokrati të përgjigjet mbi deklaratat e tij publike në 2018 për mbëritje në portin e Durrësit të automjeteve me euro. Pas dëshmisë, Basha deklaroi se u pyet në cilësinë e personit që ka djeni për këtë ngjarje dhe tha se është i gatshëm të bashkëpunojë në luftën kundër krimit të organizuar. Pas vedorëzimit në komisariatin e Korçës, Rogers Demirazi është dërguar në pikën doganore të Kapshticës, pasi ka shprehur vullnetin për t'u vënë në dispozicion të drejtësisë greke. 20-vjeçari shqiptar akuzohet për vrasjen e 19-vjeçarit Alkis Kampanos, disa ditë më parë pas një ndeshjeje futbolli në Selanik. Shqiptarët janë përballur me çmime të shtrenjta edhe gjatë muajit janar. Sipas të dhënave të Instat, inflacioni vijon të mbetet në nivelet më të larta të regjistruara ndonjëherë, duke tejkaluar objektivin e Bankës së Shqipërisë. Në një raport të fundit, ky institucion analizon se kjo situatë do të jetë kalimtare. Rektori i Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata flet me optimizëm për situatën e Covid. Ai deklaron se në mars do të kemi shifra të ulta infektimesh dhe në maj pritet heqja e masave. Gjykata e Tiranës hedh poshtë asamblenë e shoqatës së futbollit të mbledhur nga presidenti i Federatës Armand Duka. Gjykata njohu të lishme asamblenë e kryebashkiakut Veliaj. Mbi këtë vendim ka reaguar Federata Shqiptare e Futbollit me anë të drejtorit të departamentit ligjor. Sipas Aldit Topçiut, çdo kush është i lirë të krijojë shoqata, por kjo nuk do të thotë se ky subjekt është antar apo është i njohur nga Federata. Partizani është kualifikuar për në gjysmëfinale të kupës. Të kuqt mundën 1-0 Dinamo në sfidën e kthimit në Air Albania. Mëtej kanë kaluar dhe Laçi e Vllaznia. Musin e Kokalari para se të vdiste la amanet që materialet etnografike t'i dhuroheshin një muzeu në Gjirokastër. Në 105 vjetorin e lindjes së saj, të afërm të shkrimtares janë kategorikisht kundër vendosjes së tyre në muzeun etnografik, pasi ajo ka qenë shtëpia e diktatorit Enver Hoxha. Ishin tot disa nga informacionet e përgatitura, për më shumë lajme ju mjafton klikoni në abc-news.al.